Përshëndetje të nderuar shikues, nisim edicionin e orës 17 këtu në RTSH 2. Mbi 20 ton trangu janë kthyer nga Gjermania për shkak të prezencës së oksamilit, një pesticid i ndaluar në vendet e Bashkimit Evropian. Ky pesticid prej 3 muajsh është ndaluar të përdoret edhe në Shqipëri, ndaj aku ka bllokuar sasinë e mallit dhe do të bëj azgjësimin e tij. Perimet në lushnjë shkelin sërish standardet e bashkimit Europian, një tjetër ngarkesë prej 20 ton trangush janë kthyer nga Gjermania e më pas janë bllokuar nga autoriteti kombëtar i ushqimit. Kjo sasi trangush ka rezultuar me përmbajtje oksamili, një pesticid i ndaluar edhe në vendin ton. Është ndaluar në fund majit, në saktë në Shqipëri është ndaluar 3 muaj më vonë në fund shtatorit. Kastraveci është blerë në fund datën 31 dhe 1 nëntor. 31 tetor dhe 1 nëntor, edhe është eksportuar në datën 2. Nuk e dim që ishte lejuar, nuk ishte e lejushme nga Komiteti Evropian. Kjo. Do thotë që shteti këtë e ka lejuar përderisa ai e ka regjistruar, edhe e ka dhënur, nuk e di se kush. Edhe e shpërndan në performancë. Unë kam 10 dylim sera vet. Unë s'di që është lejuar apo e pa lejuar. Ne shkojmë tek pikat që farmacitë bujqësore, marrim. Farmacitë bujqësore po e falimentojnë bujqësinë. Sasia e bllokuar është thënë se do të groposet, por për prodhuesit mbetet e paqartë se cilat janë pesticidet që duhen përdorur për rritjen e perimeve. Kemi këtë laboratorin këtu në institutin këtu në Lushnjë dhe ky bën sa gjëra, por nuk bën asgjë fare për mendimin tim, sa i thot vetëm po jo. Po jo sipas standardit shqiptar, jo sipas BE-s. Kjo nuk është hera e parë që ngarkesat ndalohen në vende të bllokut apo që bllokohen edhe për tregun e vendit. Pak dit në ndajnë nga nisja zyrtare e stinës dimrit, banorët e fshatit Trush në njësim për ditës janë të shqetsuar për mos pastrimin e kanaleve kulluese. Si pas tyre, në rast reshjesh intensive, tokat e tyre rizikojnë dieshëm nga përmbytjet. Zona e Trushit në njësinë administrative të Bërdisës vazhdon të jetë pjesë e fshatrave më problematik sa i takon rreziku të përmbytjeve. Banorët e vënë gishtin tek pastrimi i kanaleve kulluese, i cili nuk është kryer përrithuese 3 vitësh, duke penguar kullimin e tokave në rast të rreshjeve intensive. Bëj pastru mirasht. Pak edhe na kena drejti mu këtë su i fije. E kofte? Se të hidhë me të vinë e kështu, ashtë e ullët. Me pas kështë me pastru. Ska kështë i pasen, dhe dhe apun, do të mihin a vetë. Në për shpia shken, dhe dhe apun, po si pasrujnë të kanole, dhe dhe apun, pa diskutim. Në hin vetë në pasen në tuar dhe në katun, hin vetë i pasru. Dërhyrja për vënje në eficiencë të plot të skemës kulluese duhet të përqëndrohet në zonat ku ka patur përmbytje, thonë fermerit e zonës. Hapja dhe pastrimi i kanaleve kulluese është drejt për drejt në favorin e kultivuesve të tokave në zonat ku po punohet, por i paraprihet dhe çdo situatë të padëshiruar që mund të krijohet nga përmbytjet apo rreshtet e shiut. Kanalet duhet të ishin pastruar në muajt shtator-tetor, ndërkohë që tashmë me nisjen e dimrit, për banorët ky është një proces që nuk ka shumë produktivitet. Nardi Murataj është prej atyre njerëzve që i është përkushtuar blegtoris, prej 20 vitesh merret me mbashtimin e të imtave. E nisi në 2004 me 100 krer dhe sot ka plot 300. 55 vjeçari Nardi Murataj është prej të pakve blegtor në zonën e Myzeqes që po mbashton tufë të madhe me bakti të imta. Kur e kam filluar profesione, kam filluar rreth me 100 krer dhe vazhdon nga vitin vit duke i rritur. Sot kam arritur rreth 300 krer bakti të imta. Është nga Flora, por duke parë perspektivën e blegtorisë në vitin 2004 u vendos në Levan të Fierit. Qysh atëherë gjithë familja merret me mbashtimin e të imtave. Shitjen e qumshtit e ka të garantuar në fabrikat e përpunimit në zonë. Kemi dhe rreth 10 vjet me ta. Jemi të kënaqur me pagesat me ta, mbasi janë shumë korrekt në pagesën e qumshtit. Për sigurimin e bazës ushqimore, për baktit ka marrë me qira rreth 30 hektar tokë. Kostoja për të thot se është e lartë. Kur ish dylim që ta mjellësh tokë, ta rregullosh, do të paktën rreth 100.000 lekë. Në zonën e Levanit, dikur ka patur rreth 30 tufa me baktit, tregon blegtori, ndërsa sot numërohen 4 deri 5 tufa.
Bletëritësit e qarkut Korçë kanë bërë gati bletër për dimëri. Një ndër masat më të rëndësishme është sigurimi nga lagështia. Nga 360.000 familje bletësh në Shqipëri, 52.000 për tyre mbashtohen në qarkun Korçë. Bletëritësit e qarkut Korçë tashmë kanë bërë gati bletët për dimërim. Ata i kanë mbyllur ato në koshere, ndërsa një kujdes i veçantë është treguar për trajtimin e sëmundjeve para këtij procesi, në mënyrë që kur të dalin nga dimërimi të jenë të pastra dhe të mos kenë humbje në mizë, bën me dije Kledian Kosturi, kryetari i shoqatës së bletëritësve në Korçë. Ne duhet kemi parasysh si çdo bletar që koshere të jenë sa më shumë të ngritura që mos marrin lagështi nga toka. Gjatë pranverës të jemi sa më koherent që ta shikojmë sa më përpara bletën, që të dim deri ku jemi me bletën. Tashi pothuajse cikli i bletës ka përfunduar në zonën e qarkut të Korçës, sepse pothuajse pijuja është mbyllur. Do ketë probleme gjatë pranverës në shikimin e nozemës, sepse lagështia bën të vetën dhe krijohet ajo pjesa e infekcionit të nozematozës në koshere. Pashu edhe pjesa e varatozës që ka mbetur nga vjeshta. Kosturi thos se prodhimi i këtij viti ishte i mbar. Është i kënaqshëm dhe cilësia ka qenë maksimale. Ka pasur në zona të ndryshme, mund të ketë pasur edhe më pak mjalt, por në gjithë qarkun e Korçës prodhimi ka qenë shumë i kënaqshëm. Në qarkun e Korçës numërohen 52.000 familje blete, ndërsa është bashkia e Korçës dhe Maliqit që kanë numrin më të lartë të bletëritësve. Profesor doktor Shefqet Hoxha, historian dhe gjuhëtar nga Kuksi, është një prej pjesëmarrësve në Kongresin e Drejtshkrimit në Manastir. Ai thot se gjua është si një qenie e gjallë dhe evolon, ndaj është e domosdoshme që të pasurohen edhe rregullat e drejtshkrimit. Java e Kongresit të Manastirit është një ngjarje me vlerë të madhe për kombin shqiptar, ku përkujtohen poet, atdhëtar të shquar e lëvrues të gjuhës shqipe, të cilat u mlodhën me qëllim krijimin e një alfabeti të njësuar e që ishte fillimi i një epoke të re në letërsinë bashkëshqiptare. Profesor Dr. Shefqet Hoxha shpreh mirënjohje dhe vlerësim për pjesëmarrësit dhe kontribuesit e këtij alfabeti. Realisht aty u lan dy alfabete në përdorim. Alfabeti i bashkimit dhe alfabeti i stamollit. Por u zgjodh pikisht ky alfabet që kemi edhe ne sot. Ndër të tjera, përpos botimeve enciklopedike dhe kontributit në mosimdhënje, profesor Hoxha ka qenë pjesëmarrës në drejtshkrimin e 72-shit, si dhe tregon për ndërhyjet e vogla që duhen bërë në dialekt. Në vitin 1972 është zhvilluar Kongresi i Drejtshkrimit. Unë kam qenë pjesëmarrës në Kongresin e Drejtshkrimit. Edhe kam folur aty për gjuhën shqipe, kam folur edhe për një temë për apostrofin gjuhën shqipe. Nuk them që duhet të bëhen rregullat e reja të drejtshkrimit, por është e domosdoshme që ato rregullat pasunohen, saksohen në përshtatje me kushtet e reja të zhvillimit të Shqipërisë. Kanë kaluar 50 vjet. Gjuha shqipe ka përparue, është zhvilluar, është pasunuar, sepse edhe gjuha është si një krijesë e gjallë. Lind, pasurohet, zhvillohet dhe rreziku është edhe mund të vdesë. Është e domosdoshme që disa elemente të gjegnishtes, si çast rasti i paskajorës, duhet shikohet mundësia e përfshinjes në këtë rregulla. Në mënyrë që të balancohet pak edhe të jetë më i përshtatshëm dhe më i përdorshëm për gjuhën shqipe. Rëndësia kësaj jave duhet të vazhdojë në përkujtime dhe vlerësime nga të gjithë institucionet e arsimit. Bashkia Kolonjë dhe shkollat e kësaj bashkie prej ditësh po organizojnë aktivitete të shumta në ndërim të festave kombëtare të 28-29 nëntorit. Fëmijët dhe të rinjt, veshur me ngjyrat e flamurit dhe veshje kombëtare, paraqaluan në rrugët e qytetit. Că
Kështu ka nisur festat kombëtare në Kolonjë. Parada e voglushve të kopshteve të qytetit Ersekës dhe gjimnazistëve shkollës së mesme Petronini Luarasi kanë dhënë gjallërisht sheshit rilindja, teksa flamuri shqiptar dhe veshjet kuqezi, por edhe ato tradicionale sillnin nota festive. Për nënkryetaren e bashkisë Kolonjë, Ristana Gjergjo, janë fëmijët ata të cilët çelin nisjen e 10 aktiviteteve që do të organizohen në kuadër të festave të 28 dhe 29 nëntorit në Kolonjë. Jam shumë krenare realisht të shikoj entuziasmin e brezave të rinj që janë njëkohësisht krenar për origjinën e tyre, aq më tepër në këtë shesh të rilindjes. Po shoh një atmosferë fantastike entuziaste të transmetuar nëpërmjet përkushtimit të mësuesve të shkollës Petronin Luarasi, Papa Kristo Nogovani, arsimit para shkollor gjithashtu. Por patjetër që edhe ndikimi i drejtorisë së zhvillimit të fëmijëve, qendrës kulturore të fëmijëve ka dhënë këtë produkt të jashtëzakonshëm që po mahni dhe ka mbledhur këtu gjithë qytetin. Festat kombëtare kanë startuar tashmë, ky është vetëm fillimi me sa arrit të shikojnë nga entuziasmi i fëmijëve. Gjithashtu kanë elementë të veçantë që do të transmetohen jo vetëm këtu, por edhe në shkolla dhe në hapësirat arsimore të bashkisë Kolonjë. Parada vazhdoi më tej me ekspozitën me piktura të krijuara nga vetë fëmijët dhe këngët e kënduara nga talentet e shkollave të këtij qyteti. Edhe Elisha, qyteti i Beslidhjes shqiptare po bën përgatitje të shumta për të shënuar dy festat më të rëndësishme kombëtare. Qyteti është veshur me flamuj kuqezi, ndërsa të gjitha institucionet arsimore po zhvillojnë aktivitete të shumta. Në prag të festave të 28 dhe 29 nëntorit, Bashkia Lezhë po vendos një dekor festiv në rrugët dhe sheshet i qytetit ku dallon flamuri ynë kombëtar. Bashkia ka ftuar bizneset, shkollat dhe familjet e Lezhës që t'i japin kontributin e tyre në vendosjen e një flamuri në mjediset ku punojnë, mësojnë e jetojnë. Kësaj atmosfere janë bashkuar dhe nxënësit e shkollave dhe parashkollorët e kopshteve, të cilët me flamurin e duar vijojnë aktivitetet ndryshme artistike, por dhe vizita në vendet historike që ka Lezhë. Këta që shikoni janë fëmijët e kopshit të Baldrenit, të cilët nën kujdesin e edukatorëve vizitojnë memorialin e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Hymni kombëtar i flamurit hap si parin e kësaj veprimtarie për parashkollorët e Baldrenit. Çdo vit pothuajse jemi përgatitur diçka të vogël, pak simbolike, sikur është edhe sot qëllimi që kemi ardhur këtu, pikrisht për të bëjmë më praktike festat. Ndërkohë, një grup nxënësish të talentuar të shkollës nënvjeçare Bestilja, nën kujdesin e mësuesëve Alketa Bejtja dhe Leonora Haxhia, para obeliskut të kuvendit të Lezhës, vijojnë përgatitjet e një veprimi koreografik të cilin do shfaqen në skenën e qendrës kulturore të fëmijëve me 28 nëntor, ditën e flamurit. Me rastin e festave të nëntorit, 28 dhe 29 nëntori, si gjitha shkollat e Shqipërisë, edhe shkolla Bestilja ka organizuar këtë aktivitet sensibilizues për këto dy festa, njëkohësisht për t'i kaluar dhe sa më gëzuar me gjithë bashkombasit tan kudo që janë. Kjo atmosferë ndjehet si në përgatitjen e programeve artistike në Pallatin e Kulturës, shkolla, kopshte, por dhe në zbukurimin e qytetit me synim që festat e nëntorit t'i presim ndryshe nga çdo vit tjetër. Zef Çoba është autori i shumë krijimeve me frymëzim nga motivet vendase. Xhamadani Via Via është njëra për tyre. Kjo këngë ngjall ndjenjat kombëtare sa herë këndohet në koncerte, stadium apo festa. Xhamadani Via Via mbetet një ndër krijimet më popullore në vend. Kjo këngë ka marrë trajtën e një himni shpirtëror për të gjithë shqiptarët. Ajo këndohet në koncerte të mëdha, në stadiume apo në festa të ndryshme. Kompozitori Zef Çoba i bëri vargjet e poetit Alfred Çapaliku të jehonin gjithandej. Kërkesa ishte e këngëtares shkurt e feza, ndërsa situatat e zhvillimeve politike ishin tilla që në gjëja kombëtare thriste çdo shqiptar. Teksti, titullin e parë ka pas Kam një lot me pikon në CR, sepse kënga është kompozuar në vitin 92 në rrethana krajtjera. Unë dhe profesor Alfred Çapaliku, por është përvetësuar nga opinioni publik dhe opinioni publik i ka dhënë të gjitha statuset që ka fituar kjo këngë. Kënga ka marrë një përhapje aq të gjerë sa këndohet edhe në arena ndërkombëtare. Ndonëse zotëron të drejtat autoriale, kompozitori Çoba ndihet i shqetësuar që ato nuk e respektohen. Është diellje, domethënë. Por nga ana tjetër është edhe turpshme. Tu abuzohet. Unë nuk e di kush e ka vënë firmën në emrin tim që të përdoret kjo krijim. Unë kam shkuar një herë
të një prej këtyre shoqërive dhe kërkohet të t'i vënë emrin tim sepse janë krijimet e mia. Dhe më thanë që ti duhet marrësh firmat e interpretëve që i kanë realizuar këtë këngë. Unë bëna pyetjen, po interpretet e kanë marrë firmën time që ju keni të drejtën t'i transmetoni? Tabani kombëtar është ajo që spikat në çdo krim të kompozitorit Shkodran. Muzika e profesor Zef Qops është kombëtare, por mi gjitha është edhe marrë kombëtare. Praktikisht profesor Zefi është mjeshtër i vokalit, për që është luks i madh me interpretu kompozimet e profesor Zefit. Zef Qoba është vazhduesi dinjitoz dhe i respektuar i vlerave dhe kontributeve të shuar të traditës më të mirë muzikore shkodrane dhe shqiptare. Festimet për 100 vjetorin e gjimnazit Asim Zeneli u përmbyllën me veprimtari të organizuara nga zyra vendore arsimore Gjirokastër Libov. Gjatë këtij aktiviteti, bashkia nderoi me titullin qytetar nderi 4 ish mësues. Në përvjetorin e 100 të gjimnazit Asim Zeneli, bashkia Gjirokastër nderon me titullin qytetar nderi 4 ish mësues ndërvite në këtë institucion arsimor. Ata janë Luis Çene, Petro Çerkezi, Agim Shehu dhe Banush Mezini, figura të njohura jo vetëm si mësimdhënës, por me kontribute edhe në fusha të tjera si letërsi, gazetari e shkencë. Titujt ju dorëzuan nga kryetari i bashkisë Flamur Golemi, prefekti i qarkut Odise Kote dhe drejtoresha e arsimit Albana Hasanaj. Janë disa prej vjetrave atyre që emeritojnë vërtet. Unë falenderoj Akademinë e Shkencave për propozimin edhe që pastaj e patjetër mori mbështetjen maksimale të shitë bashkiak. Dhe sot kemi nderi dhe kënaqësin të japim 4 tituj, tituj nderi për mësues, ish mësues, profesor të gjimnazit Asim Zeneli. Intelektual i spikatur gjirokastrit me kontribute të shquara në arsimin e mesëm të lartë, në mësimdhënien e lëndëve matematike e fizik, duke kultivuar dijet mirëfillta shkencore të brezat nxënësit e studentët. I jepet Luis Mitat Çene pas dekës. Doja të isha në gjëndë, sa të dëgjoja zërin e Agim Shehu kur jep të mësim letërsin. Ky njeri jo vetëm mësues, por dhe si drejtues i rrethit letrar, formoi brezat të tërë poetësh dhe shkrimtarësh në ky gjimnaz Asim Zeneli. Ky njeri ka dhënë aq kontribut dhe aq dritë sa do të mjaftonte dhe për 100 vite të tjera. Ceremonia u zhvillua gjatë aktivitetit 100 vjet Asim Zeneli. Kjo javë që po lëm pas ishte javë feste jo vetëm për gjimnazin, por për mbar Gjirokastrën e cila pati fatin të kishte një shkollë të mesme që në vitin 1923, duke pritur kështu bije bija nga gjithë vendi, të cilët kanë shkëlqyer në fusha të ndryshme të jetës, fal formimit të marr në bankat e tij. Jeta në emigrim nuk është e lehtë as pak, me sfidat të mëdha u përballen sidomos të larguarit në fillim të viteve 90. Sot ata vetë, por edhe fëmijët e tyre lindur jashtë, kanë arritur të integrohen mjaft mirë në jetën e vendeve ku jetojnë. Zhvillimet politike të viteve 90 detyruan shumë shqiptar që të linin shtëpitë e tyre dhe t'i drejtoheshin shteteve të tjera për një jetë më të mirë. I tillë është edhe rasti Fitje Picarit, me origjinë të largët nga fshati Picar, e cila u zhvendos me familjen e saj në Itali në vitet 1994. Ndonse në Shqipëri, Fitia kishte kryer studimet për zooteknik dhe punoi për disa vite në këtë profesion, në Itali ju desh të fillonte nga e para dhe u has me shumë vështirësi. Por vajtëm në Itali përdor një shprehje, dalle stelle alle stalle, do të thotë që do ta fillosh gjithçka nga aja. Edhe kemi bërë punë çfarë kemi gjetur. Një nga faktet e tjera ishte që gjetëm shumë vështirësi dhe me fëmijët, sepse gjetëm një ambient shumë të keq të krijuar nga emigrantët, një pjesë e tyre të 91-shit, që vajton me shumë demagogji, si mund të them, të zhgënjur, edhe u gjendën atje dhe nuk shpërndan një operon të mirë, italianët u hapën dyert dhe u zhgënjën dhe italianët. Na u dha shumë punë që neve të ndrojmë këtë opinion që fëmijët tanë mos të ndiheshin të diferencuar. Për këtë qëllim, në vitin 2000, themeluam shoqatën të integrohemi së bashku. Sot, shumë familje shqiptare kanë krijuar baza të shëndosha.
Fëmijët janë bërë të zot e vetës, jo vetëm të fëmijët, po dhe të tjerëve. Edhe ne kemi probleme, janë integruar plotësisht. Tashi po punojmë për brezin më e më vonshëm, pra ato që kanë tashi fëmijë të vegjël, po punojmë edhe për të futur gjuhën shqipe ke nipër dhe ke mbesa tani, sepse gjuha nuk duhet harruar. Gjuha ruhet aty ku shkruhet. Fitje Picari ndihet e përmbushur dhe e lumtur që ka arritur së bashku me shumë gra dhe vajza të të gjitha trevave shqiptare që të ndryshojnë opinionin e emigrantëve të viteve 91 dhe të bëjnë më të mirën e mundshme kudo që jetojnë, punojnë dhe veprojnë. Bashkia Lezhë ka miratuar uljen e taksës së pronës në masën 30%, por paralelisht me këtë ka nisur edhe puna për saktësimin e të dhënave që lidhen me këtë taksë. Nënkryetari i kësaj bashkie, Ermal Paci, e pranon se deri tani për pronën është taksuar afrofe, dërsa brenda 6 muajve të parë të 2024-s synohet që qytetarët dhe bizneset të bëjnë vetë deklarimin për pronat që disponojnë. Bashkia Lezhë nuk ka të dhëna të sakta për sipërfaqen e pronës që disponon çdo biznes apo familjar në territorin e kësaj njësie vendore. Ndaj dhe deri më tani, taksimi për të është bërë afrofe. Është ashtë ka qenë problematik fakti se këtu nuk është marë parasysh fare sasia se sa metër katror ke ndërtes, sa metër ke trual dhe sa metër ke tokë bujqësore për taksuar. Por janë taksuar të gjitha afrofe. Për t'i dhënë zgjidhje kësaj problematike, nënkryetari i bashkisë Lezhë Ermal Paci bën të ditur se është ngritur një grup pune për saktësimin e të dhënave. Kemi bërë edhe një hap tjetër të rëndësishëm që ka të bëjë drejt për së drejti edhe me familjarin edhe me biznesin, të cilët duhet të bëjnë vetë deklarimin deri në qershor të 2024-s pranë bashkisë Lezhës. Vetë deklarimet e biznesit dhe familjarëve do të verifikohen dhe nëse nuk do të jenë të sakta do të ketë penalitete. Por pavarësisht deklarimit qytetarit, pavarësisht deklarimit biznesit, do vinë një moment që ky vetë deklarim do të bëhet duke pas parasysh edhe të dhënat që kemi marrë nga katastra shtetërore. Pra, në momentin që aty deklarimi është i rrem, qytetari do jetë përballë xhobës. Në bashkinë Lezhë operojnë rreth 3000 biznese dhe nga verifikimet e bëra rezulton se 30% e tyre nuk janë taksuar drejt për taksën e pronës, ndërsa probleme janë konstatuar edhe për familjarët. Në bashkinë e Korçës vitin e ardhshëm biznese do të paguajnë deri në 20% më shumë për tarifat vendore, gjelbërim, pastrim dhe ndriçim. Dërsa me detyrim do ta kenë një ditë pushimi në javë. Këto janë çështjet që janë diskutuar në një takim me përfaqësues të biznesit dhe bashkisë. Një ditë pushim gjatë javës për bizneset. Ky është propozimi që është diskutuar gjatë një takimi të zhvilluar në bashkinë e Korçës me përfaqësues të biznesit të madh dhe kryetarin e shoqatës së biznesit të vogël dhe të mesëm në kuadër të takimeve që janë duke u zhvilluar për paketën fiskale 2024. Duhet të them që është një model zhvillimi. Ne si shoqatë e biznesit të vogël dhe të mesëm e Shqipërisë duam që në fillim të jetë Korça si gjithmonë bashkia e Korçës të jetë flamurtari dhe nismitari i kësaj nisme dhe besojmë se së bashku bashkia ka bërë sondazhet e veta dhe gjithë përgjithsisht mbi 800-900 biznese kanë dashur që bëhet një pushimi dhe ne duam dhe themi do të shikojmë zbatueshmërinë dhe kur do fillojmë, ndoshta nga viti tjetër, kur do filloj zbatimi i ditës pushimit. Në paketën fiskale të vitit të ardhshëm, sipas NASTOS, e vetmja që do të pësoj rritje është tarifa vendore gjelbërim, pastrim dhe ndriçim për biznesin, tarifë e cila pritet të rritet nga 10 deri në 20%. Kjo është deri diku, kjo rritje e taksave, tarifave e ndriçimit dhe gjelbërimit, sidomos tarifës, themi është e justifikuar. Na u vërtetua që dhe faktikisht kishin të drejtë. Numri i metrove katrore të gjelbërimit në qytetin e Korçës, por edhe në fshatra është rritur në mënyrë galopante, po të shohim. Dhe numri ndriçimit, po të shohim fshatrat tona sot kanë një ndriçim të bollshëm, të mirë. Gjatë këtij takimi është diskutuar gjithashtu edhe për evidentimin e sfidave të biznesit për të ardhmen. Paketa fiskale e Bashkisë Korçë për vitin 2024 pritet të miratohet në mbledhjen e radhës të Këshillit Bashkiak Korçë. Të prekurit me diabet në vendin tonë janë rritur ndjeshëm dhe aktualisht janë mbi 90.000 persona që kanë këtë problem shëndetësor.
Si pas mjekut endokrinolog Shefqet Deliadisi, prevalenca e kësaj sëmundje është ngjashme me vëndet e rajonit. Diabeti në fazën fillestare të ti nuk ka shenja. Na kanë ndihmuar për të zbuluar raste të reja, midis të kijave që na pruri Covidi, janë zbuluar shumë raste me diabet që nuk e dinin që janë me diabet. Edhe Shqipëria tashmë është pjesë e hartës globale të diabetit. Shifrat e rritjes së tij janë jashtëzakonisht të larta. Në një studim që kam bërë nga vitet 80 deri në 94-95, rastet e reja me diabet ka qenë në Elbasan me një popullsi me 120.000 banor, 20-30 raste të reja. Me kalimin e viteve arritën qineve në momentet që flasim mund të kemi 400 ose 500 raste të reja në vit. Deliadisi shton se faktorët kryesorë të këtij trendi lidhen me mënyrën e të ushqyerit, aktivitetin fizik, urbanizimin e jetës, si dhe jetëgjatësinë. Diabeti ka dhe një komponent genetik, me fjalë që trashëgohet, por nuk trashëgohet si sëmundje, por trashëgohet si predispozicion. Për shembull, ka binjak identik që lindi nga nën me diabet. Njëri bëhet me diabet, ai që është i pakujdesshëm bëhet obez, nuk bën aktivitet fizik, ndërsa ai tjetri që është më i kujdesshëm nuk bëhet me diabet. Mjeku hedh poshtë thënien se konsumimi i ëmbëlsirave shkakton diabet. Është një mit që konsumi i tepërt i ëmbëlsirave shkakton diabet. Tek njerëzit me diabet, ëmbëlsirat e rëndojnë situatën. Sipas të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë, numri të prekurve nga diabeti në vendin tonë ka prevalencë 10.1% të popullantës, e ngjashme edhe me vendet e tjera të rajonit. Me hapa po kaq të shpejt, po rritet edhe prediabeti me një prevalencë 12.5%. Sot u nda nga jeta mjeshtri i madh i humorit Zef Deda. Largimi i tij erdhi pas një sëmundjeje të rëndë. I ashtuquajturi Chaplini shqiptar la pas një galeri të pafund interpretimesh brillante. Oh, ma. Oh, mirë se na keni ardhur. Oh, mirë, ma. Hajde urdoni, uluni. Ma, ulu. Jo, në asnjë mënyrë ne urdoni, jo. Ulu. Ulu më i dashur, thot ulu. Ulu di ulu. Bëshuar sot në moshën 73 vjeçare, Zef Deda, mjeshtër i madh i humorit shqiptar dhe ai që solli në Shqipëri me interpretimin e tij Charlie Chaplinin e famshëm. Prej rreth një viti ai ishte diagnostikuar me një sëmundje të rëndë, me të cilën u përball deri në minutat e fundit të jetës. Zef Deda nisi karrierën e tij që në moshë të re, fillimisht me grupet amatore të ndërmarrjeve që ekzistonin në Shqipëri para viteve 90. Shumë shpejt talenti i tij padiskutueshëm do të binte në sy duke u inkuadruar në radhët e estradës së Shkodrës me plejadën e artë të saj. E veçanta e Zef Dedës ishte dhe mbeti preferenca nga të gjitha moshat e aktrimit dhe humorit të tij. Altufi, djali çapkënd që i sillte mjaft andralla Gjoshu Vasis, ishte për shumë vite personazhi kryesor i programeve të vitit të ri për fëmijët. Zef Deda ishte figurë qendrore e estradës së Shkodrës, por edhe humori shqiptar, ku rreshtua ndër yjet e padiskutueshme. Rolet tek Kunati Shoku Xhemal, Kula i dritave, e mbi të gjitha, Charlie Chaplini shqiptar, do të mbeten përjetësisht në arkivën e artë të aktrimit dhe humorit shqiptar. Përveç se aktor, humori me vlera të papërsëritshme, Zef Deda ishte një qytetar model dhe familjar i përkushtuar, dashurin për artin e mëkoj edhe tek djemtë e tij, Juli, tashmë një aktor i njohur i humorit, dhe Mario, një muzikant me vlera. Ndarja fizike nga jeta këtë të premte i lë vendin fillimit të pavdekësisë për një mjeshtër të veçantë, siç është e do të mbetet Zef Deda. Natyrisht unë këtu s'kam marrë sonte vetëm. Kam sjell gjithë artistat e estradës për qelisë e Shkodrës. Para se ndajemi, ju kujtoj se si gjithë një pasiglës mbyllëse të këti edicioni, do të keni mundësin të ndishni minutajën special. Sot kemi drejtuar turizmi në Dropull, perspektivat e ti dhe projektet e bashkisë. Këto ndajemi së bashku për të ritakuar në edicionin e orës 21.